Kryeministri jon në avion hypën me gazetar, pyesnin gazetarët, sepse hypin dhe ata të djathtët, hypin kameraman, hypin të gjitha delegacionet, jo nuk ulet, Elidon, e di çfarë do duhet bëjmë ne, unë do organizoj, do flas me Albanian, do t'ju organizoj një tur, se keni filluar të keni fantazi. Juve vazhdoni dhe fantazoni për avionin. Avioni është një avion normal. Patëm vetëm një moment që lejuam debatin. Një sekund. Ministri apo gjithjet ju kryesni. Është një avion normal, është avion linje 319, me karrike normale, nuk lozet as ku kam qefti, as fylla mbylluresi, unë e di që ju fantazinë keni të shfrenuar, por duhet me mbledh trurin dhe unë do t'i propozoj Air Albanians t'ju bëj një tur të hapur, që të shifni se qa është avioni dhe ndoshta e merni dhe pak më me qetësi, sepse e keni bërë avionin, do me thënë e jeni tu e pa në ndër. Nuk është ashtu si me ndoni, është një avion normal. Po se di, me që e thu ku kam që, do me thënë, unë mendoj që ti me këto ku kam qefti e ke lën fantazin e lirë. Unë them ta thrasësh fantazin, ta fusësh nën frena, dhe të qetësohesh se kryeministri i Shqipërisë, duke përdorur atë avion për të gjithë delegacionin, kushton shumë po shumë më pak udhimi i tij nga sa kushtonte kryeministri i mëparshëm. Për juve, kupton, për juve nuk bën lulishtja. Juve e keni shumë të çuditshme ku ndërtohet një trotuar, e keni të çuditshme ku vendoset një dritë. Do me thënë gjithçka estetike që e kthen, gjithçka estetike që e kthen Tiranën apo Shqiprin në një vënd turistik, si more nuk e shojnë qytetarët. Po ne i kemi hequr hekurat kryeministrisë. Ju vazhdoni, ju është fikur filmi Helidon. Fikur filmi Helidon, tek 2013-a, kur kryeministria ishte me hekura, kur gjithçka ndodhte në një sekrecion të plot. I dashur Helidon, sot në kryeministri futen të gjithë qytetarët, kush ka dëshirë të shikojë një ekspozit ke kodi. Kështu që nuk kemi asgjë për veten tonë, i kemi hapur dyert prej kohësh, je duke e menduar gabim, po unë them që ti ke problem informacioni ose pastaj bën sikur se di gjërat.